Përshëndetje, po japim lajmet flash. Policia e Kosovës u bën apel të gjithë atyre që planifikojnë ta kalojnë kufirin e Kosovës me Serbinë me vetura, që këtë ta bëjnë jo vetëm në Merdare, por edhe në tri vendkalimet dhe Ujbardh, Mutivod dhe Muqibab. Policia thot se informacionet e sotme tregojnë se në Merdare në hyrje pritje nuk ka, por në dalje kolona është deri në 1 km e gjysmë, me çrast pritja mund të zgjasë deri në 3 orë. Pritjet në kolona janë duke u shkaktuar si pasoje fluksit të madh të automjeteve dhe procedurave që aplikohen gjatë plotësimit të dokumenteve përgatësisht formularëve nga autoritetet e Serbisë, thot policia. Kolonat e gjata të automjeteve janë vrejtur sot edhe në kufirin Kosovë-Shqipëri. Numri i madh i kosovarëve që po zgjedhin Shqipërinë për pushimet të vikendit ka krijuar sërish kolonë të gjatë në pikën kufitare në Vërmicë. Në këtë pikalim kufitar në orët e para të mëngjesit janë krijuar kolonat gjata të veturave deri në 1 km. Është vrarë me armë zjarri një burr 52 vjeç i familjes Gjeraj. Rasti ka ndodhur në fshatin Sallagrasht të Suarekës, ku sipas hetimeve fillestare viktima kishte shkuar me traktor për të livallin dhe nuk është kthyer. Lidhur me këtë rast, policia ka arrestuar 4 persona të familjes Tunaj. Sipas hetuesve policor, viktima ka marrë 5 plagë shpuese nga arma zjarrit. Nuk janë bërë të ditura motivet e kësaj vrasje. Kryetari drejtanishëm i Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi tha se gjykata kushtetuese nuk i hapi rrugë zgjidhjes së ngërçit politik dhe institucional në vend. Në një intervistë për emisionin Argument Plus të radiotelevizionit 21, Krasniqi tha se nëse vendimi kushtetueses mbetet vetëm kaq, edhe pas përgjigjes së plot, nuk ka zgjidhje dhe kjo nuk i duhet Kosovës. Sipas tij, kushtetuesia la vetëm një mënyrë, shkuari në zgjedhje. Krasniqi tha se gjykata kushtetuese ka ndërhyrë në punët e parlamentit. Raportohet se 3 palestinezë janë vrarë dhe 10 të tjerë janë plagosur nga një sulm ajror izraelit në një shtëpi në pjesën qendrore të Ripit Gazës. Nga një tjetër sulm ajror izraelit janë plagosur afro 40 palestinezë në një lagje tjetër të qytetit Gazës. Kjo dhunë e re u bë pasi Izraeli ka njoftuar se një djalosh i ri ishte vrarë nga predha e hedhur nga Gaza në një fshat izraelit afër Kufirit. Presidenti Amerikan Barack Obama dhe kancelaria Gjermana Angela Merkel janë shprehur të alarmuar për lëvizjen e Rusisë brenda Ukrainës gjatë një bisede telefonike mbrëmvon. Shtëpia Bart ka njoftuar se Obama dhe Merkel thanë se prania ushtarëve të Rusisë në Ukrainë për qëndrimi forcave ruse për gjatë kufirit të Ukrainës dhe hedhja e predhave brenda Ukrainës paraqet për shkallëzim të rrezikshëm të tensioneve nga ana e Moskës. Në vendin tonë po vazhdon të mbaj mod kryesisht i kthjellët dhe me diell, temperatura maksimale ka shënuar 33 gradë Celsius. Do të lajmet flash për më tepër vizitoni faqen tonë në internet rtv21.tv. Miru pafshim.